Ka qenë një mbrëmje ndryshe kjo është në Lezhë për herë të parë publiku në këtë qytet përjetoi shfaqjen e koncertit klasik me protagonist 5 instrumentistë nga shkolla e muzikës Beslidhje në këtë qytet të shoqëruar nga një ansambël profesionistësh klasikë ndisus i parë koncert i formatit në Lezhë krijoi një ndjesie emocionuese tek publiku, një sallë mbushur nga spektatorë që mbajtën frymarrjen dhe shijuan muzikën e kultivuar në një sfidë të madhe që sollën Nicolas Gioni, Sonny Labushi me Lisa Figuri, Armelinda Dida dhe Fabio Markolaj të shoqëruar nga ansambli Harçeve Muzika Nova. Në përfundim të këtij koncerti publiku lezhan vlerësoi paraqitjen e parë koncerti klasik të ndisus, duke u shprehur se kjo ishte diçka që kishin pritur dhe se po kultivohet një mënyrë tjetër të bërit art. Mund të themi që ishte një performancë e fëmijëve të cilë realisht po bëjnë diçka ndryshe në këtë qytet të mrekullueshëm. Ndoshta ka momenti që muzën e frymëzimit ja rikthemi një herë Lezhë sepse meriton. Dhe unë në këtë rast falenderoj të gjithë aktorët dhe faktorët që mbën bashkë për të realizuar një veprimtari të kësaj natyre. Në fund Lezhë është kthyer në një qendër të muzikës klasike, fal punës që bën nxënësit, mësuesit dhe shkolla Beslidhje. Kjo është një traditë e re për Lezhën, por unë jam shpresë plot që do të vazhdoj me cilësi shumë të madhe sepse nuk është e thjeshtë dhe e lehtë të bësh një koncert të tillë. Të re e cila bjen në vend të tilla kualitative, cilësore, shumë gëzueshme, shumë këndshme, edhe me nivel. Sigurisht së dyti sepse një koncert që vjen për herë të parë në Lezhë krijon ose po themelon një traditë që shpresoj se do vijojnë me tingujt muzikës klasike në Lezhë, është interesante mjaft. Muzika klasike në Lezhë është një risi dhe uroj që kjo të vazhdojë sa më shumë. Ky është një promovim i talenteve të reja që po zhvillohen çdo ditë më tepër në qytetin tonë. Kështu që ishte një sukses shumë i veçantë. Ishte mrekulli sonte kjo mbrëmje që i ka mungu publikut lezhan. Ajo që mboni përshtypje mu është jo vetëm që kishte një muzikant që po performonin në skenë, por pashë edhe poshtë në sallë njerëzit që ndiqnin koncertin, ndiqnin pjesët, çka tregon që po kultivohet një publik edhe artdashës, jo vetëm muzikëbores. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që koncertet e artdashme do të vinë duke ardhur publiku, duke pa këtë sallë që u mbush kaq shumë, duke pa këtë heshtje totale, këtë mrekulli që banë muzika. Besoj se nuk do të mungojnë eventet e tjera, nuk do mungojnë dëshirë e muzikantëve për të ardhur për të performuar këtë skenë të Lezhës. Realisht, siç edhe e kemi vënë re këto kohë të fundit, Lezhë premton dhe për çdo vit neve e shikojmë këtë, është një kënaqësi shumë e madhe, sepse jo gjithkund e shohim këtë iniciativë të nxënësve vit pas viti për të rritur në këto vegla dhe këto instrumente që të japin vërtet shumë emocion. Është një emocion komplet tjetër, është një risi shumë e domosdoshme për qytetin. Është një pamje që mund tërheqë të gjithë banorët për të parë që e në qytetin tonë mund formëzojnë dhe mund të arrim nivellit të tila koncertesh. Ishte një emocion i jashtëzakonshëm, një emocion për mua sidomos, ishte një emocion shumë i madh sepse i kam parë këta fëmijë të vegjël qysh në momentet e para që kanë kapur atë instrumentin, që kanë ndier dilema, që kanë kapur cyje vështirësi, edhe kur ishon në këtë stand, do me thani ishte një mrekulli. Në fakt, më mirë të zërishe të ishe kamera në te, po të thejet kamera këshu edhe qipët se saj madhe është pismarja. Edhe të vjen shumë mirë, unë si i ri, edhe unë si i ri, vjen shumë mirë të shofë ka shumë talentet bukra, që kur i dëgjojnë thua që ndryshimi kanë këta me talentet e mdhaja muzikore botërore. Koncerti klasik në Lisus ishte një organizim i mësuesve dhe nxënësve të klasat e muzikës në shkollën Beslidhje që u mbështet nga Ministria e Kulturës dhe synon që krahas promovimit të këtyre nxënësve dhe shkollës në përgjithësi ka për qëllim që të nxisë dhe rritën cilësore të aktivitetit kulturor në këtë qytet. Koncerti është filmuar i plot nga televizioni Rozafam.